Është duke mbetur fjalën e ti Berisha nga Banesa, e dëgjojmë bashk. Dit, triumfi të betejës son pak thim në skutat më të errta të organizatës kriminale që quhet SCAP. Sot, aty gjeta një situat të denj për shpela mafje, njerëz një terror, Edi Rama në një karige, me Gonigal në gjitur me te, Bajrot aty, Bajrot, Aman Josifi aty, përse ishin mbledhur, i kishin rrethuar të gjithë kriminelt me cilin ata janë të lidhur. Natyrisht, unë shfrytëzova kohën e qëndrimit për Spari. U thash se unë jam këtu në respekt të një parimi që unë besoj se çdo njeri që thirret për hetim duhet paraqitet. Ky është, ja u kam thënë përpara, i qëndroj atij mbi bazën e këtij parimi. Unë kam marrë nismën vitin 2012 dhe është hequr mbrojtja parlamentare e deputetëve nga hetimi. Pastaj denoncova të gjitha aktet e tyre kriminale antikushtetuese, antiligjore, të bëra të urdhëruar nga Edi Rama. Denoncova Edi Ramen që i përdor si mercenar për luftën e tij kundër pluralizmit. Denoncova Edi Ramen që i përdor ata për të përjashtuar nga parlamenti kundërshtarin kryesor politik dhe luftuar në këtë mënyrë kundër pluralizmit. I denoncova ata për të gjithë piramidën e turpshme të mashtrimit që kanë ndërtuar. Erxova një për një, ajo piramid u rrafshua, po njerëz që s'kan moral ligjor, sigurisht janë detyruar ta mbajnë. Priti minutë, një minutë se është mërë po. Denoncova refuzimin e provave në një akt të pa shembull, provat të cilat faktonin me ekspertizë se çdo qindark është e dokumentuar. Prova që faktonin se nuk ka asnjë shkelje të vetme ligjore përveç Edi Ramës që ka marrë së bashku me Carlo Bolinon 1500 metër tokë të familjes Begeja të dhuruar nga kjo familje për shkollë, të marrë me 4 firma, të grabitur me 4 firma të Edi Ramës, dhe pastaj një cikël falsifikimesh. Shtrova një seri pyetjesh, denoncova vendimin e tyre antikushtetues, antiligjor, për të mos lejuar shkurjen time në parlament, që është jashtë çdo tagrit të tyre. Ai është vendim ekskluziv, e drejtë ekskluzive e gjykatave dhe jo e prokurorisë. Denoncova të gjithë mashtrimet e tyre dhe urxuan një nga një. Pra, mirë po thash, gjeta një atmosferë terrori aty. Aty thash, ndodhej me Gonigali, kishte ardhur nga Washingtoni apo New Yorku dhe ishte ulur aty. Edi Rama mbrapa tij ishin në zinxhir bandat dhe banditët që këta bëjnë avokatinë e tyre. U thash se jeni të pa shpres, se opozita dhe pluralizmi së më poshten kur, dhe se kjo betej do fitohet. Kaq. Ju keni kërku. Absolutisht vetëm për trillimet fund e kryet të tyre. Tani, më falni, në qofë se kanë frik nga provat,
A mund t'imaginosh gjenin e tyre ku janë. Refuzun provat. Prova shumë serioze. Për të cilat, çdo njeri që i thot ligjit ligjit dhe drejt se drejt, duhet i studonte. Të të merruar nga amoraliteti ligjor, i refuzun t'i marrin. Brisha, ditën e nesërme ju, është seansa ku ju keni kërkuar që të ndryshohet masa e arrestit ndaj jush. Nëse gjukata do të pranoj avokati, që të vendos ndaj jush, jo, është pyetje për ju. Avokati, nëse gjukata do të pranoj që të jap gjë, mas, të heq masën e arrestit dhe të jap masën e detyrimit me paraqitje. Këtë herë, do e pranoni që fal, të paraqiteni? Këto masa të vendosur nga gjukata, janë vendosur pas vendimit antikushtetues të parlamentit. Por, pas vendimit parlamentit. Do më tha, jo, nuk shkoj, nuk është ku shkoj, se shkoj, shkoj është një loj, është, janë, mund shkoj, mund mos shkoj, është, është, po, është avokati, nuk kjo, nuk ka rëndësi për paraqitje. Rrezon të gjitha alibin e vendimit, ku thot, ekziston rreziku ikjes, prishje e provave, pra nëse gjykata ka punë me veten e saj, nuk ka punë me doktor Berishën. Pra, nuk kanë lidhje, ajo janë palidhura, por, ajo që them unë është këtu, që vendimi është antikushtetues, antiligjor, refuzimi provave tregon të merrën e tyre nga e vërteta dhe ju garantoj që ata të ardhmen nuk kanë. Gjatë tre javëve Edi Rama është në situatë të tmerrshme. Keni reflektuar për fatin e Partisë Demokratike gjatë tyre tre javëve, zoti Berisha, që çfarë do të ndodhë me atë me ju? Çdo ditë më fort. Dhe me mua në krye do shkoj drejt fitores. Zoti Berisha, këta 25 ditë kanë qenë në arrest shtëpie. Vendimi i tyre që kanë marrë këtë akt tregon fytyrën e shëmtuar ku një vend si antari NATO-s ndryn në arrest shtëpie liderin e opozitës. Por kjo është tmerri dhe frika e tmerrshme e Tiranës. Zoti Berisha, i keni ndjekur gjatë kësaj kohe deklaratat politike për arrestin tuaj në shtëpi Lulzim Basha, ka patur një reagim të tillë? Keni një koment? Është bërë aktiv politik. Tani, për sa i përket tani, për sa u përket Bravës dhe rolit ti më të shëmtur në reformën zgjedhore, unë them se është një nga aktet më të turpshme në 32 vite. Priti minut. Priti minut. Ha, që, fundi im do shifet pak. Fundi im do shifet. Fundi ti është fundi turpit peng në kthetrat e Edi Ramës. Kaq. Mirë pashë. Edhe ju ftoj në miting, sot pas dite në miting të gjithë. Do na japësh birrë? Kjo ka qenë edhe fjala e fundit, kam përshtypjen e Berishës deri tani, duke qenë se në fund bëri edhe ftesën për një miting, siç ndodh zakonisht në fakt në rrugicën Mustafa Matohiti, atje ku në mbrëmje mblidhen të gjithë, po themi, pjesa e deputetëve dhe mbështetësve të tij për ta dëgjuar teksa mban fjalime, siç ndodh zakonisht, siç u thash më herët, nga dritaja e banesës. Teksa ajo që vlen për t'u theksuar është se ka zgjatur diçka më tepër se 60 minuta fjala e tij ose momenti i marrjes në pyetje nga SPAK, fill pas si ka përfunduar këtë marrje në pyetje, është ndalur të flasë për gazetarët. Dhe një përmbledhje se çfarë ndodhi në fakt, do ta bëjmë së bashku me kolegët tanë, të cilët i kam në këtë çaste në një lidhje direkte. Eni Ferhati ndodhet në SPAK, Ardito Hoxha është i pozicionuar në rrugën Mustafa Matohiti, ku ndodhet dhe banesa e zotit Berisha, aty ku ai po kryen në fakt edhe masën e arrestit shtëpiak, dhe në kryeministri ndodhet tek Sjola. Për një detaj tjetër, por që ka lidhje ndoshta të drejtpërdrejtë me SPAK-un, ne do të flasim me të në vijim. Fillimisht do doja të shkoja tek Eni Ferhati, e më pas do të vi tek ti Ardit e pastaj tek Eksiola. Eni, sa ka zgjatur kjo marrje në pyetje e Berishës dhe sa e zakont apo e pazakont ishte për ty të shihe një person i cili është në masën e arrestit shtëpiak, të mbajë një fjalim të atij lloji dhe të ketë ato mesazhe për prokurorët? Përshëndetje Sidorela, zoti Berisha ka ngjitur për herë të parë shkallët e SPAK në orën 10:05 minuta për dalë atje rreth orës 11:45 minuta. Zoti Berisha ka qëndruar rreth 1:40 minuta në zyrat e SPAK, atje ku ai vet ka konfirmuar që është marrë në pyetje nga prokurorët e çështjes Arben Kraja dhe Enkëleda Millonaj së bashku me oficerët e policisë gjyqësore, pra oficerët e BKH-s, të cilët kanë qenë pjesë dhe janë pjesë e hetimit të
dosjes së privatizimit të ish kompleksit Partizani. Sigurisht që në dalje, zoti Berisha ka përdorur ironin dhe ka vijuar të mbajtë njëjtin qëndrim, fakt që ka patur për prokurorët e SPAK, duke i krahasuar ato me një grup të strukturuar kriminal, duke përmendur edhe me ironi që ishte një karrike bosh ku qëndronte Meg Gonigal së bashku edhe sipas tij me kryeministrin Rama. I ka akuzuar dhe ministrin e brendshëm aktualisht, zotin Daulant Balla, i cili ka qenë kallëzuesi i hetimit që nisi për privatizimin e ish kompleksit Partizani në atë kohë në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar socialist. Zoti Berisha në fakt bëri me dije sepse ne u interesuam dhe pyetëm se çfarë qëndrime ai ka mbajtur me gjetjet paktën që pretendon SPAK në raport me akuzën e korrupsionit pasiv të kryer në bashkëpunim që i atribuon pikërisht zotit Berisha. Ky i fundit foli për pyetje mediokre që janë drejtuar ndaj tij nga ana e prokurorëve të SPAK dhe nga ana tjetër zoti Berisha gjithashtu konfirmoi faktin që sa herë që do të thirret në SPAK për të marrë pyetje në cilësinë ndaj personit të cilit zhvillohen hetime, zoti Berisha konfirmoi të paktën faktin që do të jetë i pranishëm gjithmonë sa herë të thirret. Ai në fakt shprehu edhe kundërshtinë e tij lidhur me vendimin e SPAK për të mos i dhënë leje që të merrte pjesë që të marrë pjesë në seancat plenare të Kuvendit të Republikës, duke e cilësuar këtë një vendim antikushtetues, ndërkohë që ditën e nesërme gjithashtu me interes për zotin Berisha është padyshim edhe seanca që do të zhvillohet në apel, ku gjyqtarja Ilirjana Oldashi do të vendosë mbi ankimin e avokatëve nëse do të zbutet pikërisht masa e sigurisë arrest në shtëpi apo do të lihet në fuqi. Kujtoj këtu që gjyqtarja e cila do të shqyrtojë kërkesën e Berishës është po e njëjta gjyqtare e cila pranoi kërkesën e Amar Bërmalltezit, dhëndrit të zotit Berisha, duke e liruar atë nga arresti me burg dhe duke e çuar në arrest shtëpie, një vendim i cili është kundërshtuar me anë të një rekursi dërguar në gjykatën e lartë nga ana e prokurorisë së posaçme. Nga ana tjetër, zoti Berisha është paraqitur dhe është transportuar nga banesa e tij në rrugën Mustafa Matoiti, pranë zyrave të SPAK me automjetin e tij privat, i shoqëruar edhe nga bodyguardet e tij, por nga ana tjetër, i gjithë ky itineral është shoqëruar nga një patrull policie e cila ka bërë në një lloj mënyre eskortimin e zotit Berisha. Sa i takon pikërisht pyetjes suaj nëse një person në arrest shtëpie mund të mbajë një konferencë apo deklaratë për shtyp, zoti Berisha u pyet dhe për këtë ai tha që asgjë në botë nuk mund të ndaloj Sali Berishën që të përgjigjet përpara gazetarëve. Por është në fakt legjitime diçka e tillë? Në fakt, kjo mbetet për të parë, duhet kemi parasysh edhe personalitetin dhe historikun e zotit Berisha, i cili është një politikan, është një deputet i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ne kemi diskutuar në fakt edhe mbi atë çfarë zoti Berisha bën pothuajse çdo pasdite ku nga dritarja apo shikon, balkoni. Eni, kemi të qartë një gjë. Një moment. Duke lënë më njëan faktin që është deputet dhe politikan, në përgjigjen e SPAK-ut pak ditë më parë, përgjigja ishte e qartë. E kryen arrestin shtëpiak si çdo qytetar i thjeshtë i vendit dhe i Republikës së Shqipërisë me çfarë do lloj profesioni që ai mban. Duke lënë më njëan faktin që është deputet, SPAK-u ishte i qartë në atë kërkesë që ai bëri për t'u paraqitur në seancat plenare, duke thënë arrestin shtëpiak e kryen si çdo person tjetër normal i Republikës së Shqipërisë. Alma Kaçi, që ka arrest shtëpie, a jep dot një deklaratë njësoj siç e dha Berisha sot? Po jo vetëm raste që ju përmendët, ka dhe raste tjera, paktën... Ajo më erdhi mua në mendje në fakt për momentin, që është në arrest shtëpie. Në masën e arrestit në shtëpi, janë prononcuar kur pa tjetër ka patur interes nga gazetarët. Që nuk besoj që kjo përbën një shkelje... Jo, e kam fjallën a quhet komunikim këy me persona që ati nuk i lejohet, sa e ka këtë pikë në vendimin dhe masën që është marrë ndaj tij. Ai ka një pikë ku nuk duhet komunikoj me asnjë person veç personave që ka brenda banesës së tij. Po, por nga ana tjetër zoti Berisha çdo pasdite komunikon me qindra qytetarë të cilët po i shkojnë poshtë banesës. Dhe po thoja që edhe personat e tjerë në arrest shtëpie, të cilët madje edhe me vendim nga gjykata e posaçme dhe kërkesë SPAK, patjetër që janë përgjigjur në fakt, ka patur raste dhe Alma Kaçi për shembull që përmendët ju, por dhe personazhet e tjerë që kanë kaluar derën pas meje në arrest shtëpie, patjetër që kanë folur dhe nuk kanë patur pengesa apo themi ligjore apo probleme ligjore lidhur me këtë zhvillim. Ndërsa sa i takon pikërisht mosdhënies autorizimit
apo lejes posaçme nga ana e SPAK, zotit Berisha për të marrë pjesë në seancat plenare. Avokatët e zotit Berisha kanë paraqitur gjithashtu një ankim në gjykatën e posaçme ku pritet që të caktohet fillimisht me anë të shortit gjyqtarja që do e shqyrtoj, por edhe më pas edhe data kur zhvillohet. Megjithëse SPAK-u është i qartë në atë që edhe ju that, por për ta shtjelluar pak më shumë, prokuroria e posaçme thotë që masa e arrestit në shtëpi është e papajtueshme nga ana tjetër me të drejtën për të shkuar në punë, qoftë edhe në rastin kur personin e fjalë zoti Berisha është deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe i zgjedhur pikërisht me anë të votave për të qenë përfaqësues i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Sa rëndojnë dhe a rëndojnë në fakt deklarata ose akuza të këtij lloji siç ishte ajo e Berishës kur tha SKAP-i është një organizatë kriminale? Po fakt, zoti Berisha, që para se të merrej nën akuz, apo të i atribuojë një akuz nga ana e prokurorisë posaçme, nuk kanë munguar, në fakt, linçimet që ka bërë në drejtim të prokurorisë së posaçme. Këto janë bindje dhe deklaratat të tia, shme tepër ku jemi të bëjmë me një nivel të tillë politikanit, për të cilat ndoshta mund kemi iniciativa për fyerje. Megjithëse zoti Berisha u kujdes gjatë deklaratës së sotme që teksa tregonte mbi pyetjet që i kanë drejtuar prokurorët, tha unë kurseva dhe nuk e bajta veten, nuk doja që ti ofendoja apo ti fyja, sepse sipas zotit Berisha, me sa duket, ka patur dhe pyetje provokatore përveç atyre që ai i cilsoi si pyetje mediokre që nuk kanë patur asnjë lidhje me funksionin e tij si kryeministër i kohës në dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani apo siç akuzohet nga SPAK që ai ka favorizuar dhëndrin e tij duke nxjerr disa akte nënligjore dhe ka përdorur disa persona për t'i emëruar në pozicione kyçe në mënyrë që ky proces të shkonte sipas interesave të zotit Berisha dhe personave të lidhur me të. Përveç faktit që Berisha i kurseu duke mos i ofenduar në sy prokurorët, gjithashtu tha që unë i bëra atyre më shumë pyetje se m'bën ata mua apo jo. Madje ironikisht përmendi dhe një listë emrash që është dërguar tha nga zyra e Edi Ramës dhe më pyesni nëse i njeh ata persona apo jo. Në bazë të deklarimeve të zotit Berisha, duke njohur dhe temperamentin e tij, mënyrën se si u paraqit sot në SPAK, por dhe ndasin që ka akuza e SPAK me vetë avokatët e zotit Berisha dhe vetë këtë fundit që është në akuzë, pa tjetër që është e kuptueshme që 1:40 në zyrën e SPAK me prokurorët, avokatët e zotit Berisha, vetë këtë fundit dhe oficerët e BKS, ka qenë një seancë marrjesh në pyetje e tensionuar, do ta cilësoja unë, pikërisht për shkak të gjithë zhvillimeve që kanë ndodhur, pra që nga muaji tetor kur nisi historia apo urdhër arrestet e para të prokurorisë posaçme nga ana tjetër Siderela, pas nesër ditën e njëjtë deri në SPAK do ta kaloj gjithashtu edhe dhëndri i zotit Berisha, jam Arber Maltezi, i cili gjithashtu është ftuar në orën 10 nga prokuroria e posaçme që të merret në pyetje së bashku me avokatët e tij. Unë personalisht në bazë edhe të precedenteve të tilla rasteve, duke patur parasysh edhe kompleksitetin e hetimit të kësaj çështje që ka marrë më shumë se 2 vite dhe rreth 53 fashikuj hetimor të prokurorisë posaçme, kemi pritur dhe apo të paktën kemi patur pritshmërinë që do të ishte një seancë shumë më gjatë kjo e marrës në pyetje të zotit Berisha për të sqaruar pikërisht konkluzionet e SPAK dhe ato çfarë pretendon ish kryeministri, por me sa duket tensionimi i kësaj situate dalja ndoshta nga tema, pasi edhe zoti Berisha tha se i kishte vënë para përgjegjësisë, po themi, prokurorët lidhur me çështjet e tjera, të cilat ata duhet të tojnë, qoftë edhe për kompleksin Partizani, duke i akuzuar ato se nuk kanë futur në asnjë moment emrin e kryeministrit Edi Rama në këtë dosje, ku sipas zotit Berisha dhe ai ka patur pjesën e vet në gjithë procesin e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Okej, jeni, falenderoj. Nga jeni do të shkojmë tek Ardit Hoxha, i cili ndodhet në rrugën Mustafa Matohiti për të komunikuar me të lidhur me deklaratat që dha Berisha. Ardit, përshëndes. Më shumë se kaq do doja nëse mundesh edhe një përshkrim të figurave politike që e mbështetën edhe në SPAK duke qenë prezent atje, por mbi të gjitha mesazhet më të forta që dha për kundërshtarët politik. Po, në fakt
ishin disa mesajet e forta që Zoti Berisha i lëshoi ditën e sotme, fillimisht nga dyert e Spakut dhe më pas tek dera e pallatit ku ai banon dhe ku prej më shumë se 3 javësh tashmë është i detyruar dhe i izoluar të qëndrojë me vendimin e gjykatës. Fillimisht cilsoi të gjithë zyrat e prokurisë së posaçme si zyra terrori dhe ku kishte rënë një heshti varri, ashtu si Zoti Berisha e përshkroi, dhe krahasoi figurat e prokurorëve dhe oficerët e policisë gjyqësore të cilët me cilët ai undesh ditën e sotme në ambient bëndshme dhe prokurorisë me kryeministrin Rama, me ish agentin e FBI-s McGonigal apo edhe me zyrtar të tjerë apo persona të akuzuar prej vitesh nga Zoti Berisha për korrupsion, pra duke ngritur një krahasim, nëse mund ta themi kështu, që të këtyre prokurorëve që sipas Zotit Berisha ishin përfaqësues të Zotit Rama apo të ish agentit të FBI-s McGonigal. Një akuzë shumë e fortë përveç të tjerave që pak a shumë janë një përsëritje e asaj që Zoti Berisha deklaron thuajse çdo natë nga dritarja e banesës së tij kur ju drejtohet militantëve dhe mbështetësve demokrat që vinë, po themi, poshtë banesës së tij thuajse çdo ditë gjatë 3 javëve të fundit. Një mesazh që unë do doja ta nënvizoja është elementi kur Zoti Berisha deklaroi se ka prova të forta që sipas ti implikojnë prokuror të caktuar të SPAK me ish agentin FBI Charles McGonigal, një fakt për cilin Zoti Berisha tha se ka prova dhe argumenta të cilat do i paraqes dhe do i bëj publike në një moment të dytë. Ndërkohë, sa i takon deklaratave që ka bërë për atë deklaratave politike te çështjes që ai tashmë ka me prokurorin speciale, shkurtimisht u përgjigj për Lulzim Bashën pas deklaratave të këtij të fundit në dy konferencat e fundit për mediat, nuk bërë gjë tjetër vetë se e nënshmoi edhe një herë tjetër duke etiketuar pra me epitetin që prej kohësh tashmë i ka vendosur si Lulzim Brava dhe e cilësoi qëndrimet e Zotit Basha për reformën zgjedhore si qëndrime qartazi të një përfaqësuesit të majorancës dhe një personi që është peng i kryeministit Rama apo edhe i zyrtarëve të tjerë të lartë socialistë. I pyetur për të ardhmen që do të ketë Partia Demokratike në kushtet kur si duket betejë e Zotit Berisha me drejtësinë do të jetë e gjatë, Zoti Berisha tha se kjo fund Partia Demokratike pra e rithemelimit po forcohet çdo ditë e më shumë, edhe pse ai nuk mund të jetë në terren dhe nuk mund të jetë në drejtimin normal të partisë, sipas tij kjo gjë nuk e ndikon as pak dhe partia do të vijoj të drejtohet prej ti duke pretenduar që do jetë akoma dhe më e fort. Këto paka shumë janë deklaratat kryesore që mund të veçoj Sidorela, ndërko sa i takon personajeve politike që e kanë pritur Zotin Berisha në rrugicën për balë përgorisë e posaqme, bëhet fjalë për disa nga drejtuesit më të lartë partizanëve. Po ishte takimi i tyre i parë me Berishën, po themi, që nga 30 dhjetori 2023, pra takimi parë fizik. Po, nëse mund të quhet takim ato pak sekonda që Zoti Berisha ju pati mundësi t'u jepte duart dhe t'i përshëndeste. Ky ishte kontakti i parë i këtyre drejtuesve të lartë të Partisë Demokratike të Rithemelimit me kryetarin e tyre të partisë Zotin Berisha dhe siç thash bëhet fjalë për Zotin Noka, sekretar i përgjithshëm, që ishte aty në shesh bashkë me Zotin Luciano Boçi apo dhe deputet të tjerë të pranishëm të grupit. Deklarata ashpër pati edhe Noka në Mosgaboj më korrigjoi ardhit kundër SPAK-ut apo jo? Po, është në sinkron, në sinkron Zoti Noka me atë që deklaroi Zoti Berisha, nuk është se po themi ka thënë diçka më shumë apo diçka më pak nga ajo që Zoti Berisha deklaroi në dyert e SPAK dhe po themi është e zakont një deklaratë e tillë e Zotit Noka
që pasohet ose në një mënyrë i bën jehon asaj që zoti Berisha deklaroi në momentin kur i kishte duke hyrë në në prokurorinë speciale për të dhënë dëshminë e tij në lidhje me dijenin që ka për çështjen e kompleksit Partizani. Po siç po thoja, ishin këta pak a shumë deputetë dhe figurat kryesore të Partisë Demokratike që mbështeten zotin Berisha edhe në këtë ditë po themi të vështirë politike, por edhe personale për të, kur u përball me prokurorët në lidhje me çështjen e cila deri në këtë moment e ka lënë më shumë se 3 javë të detyruar dhe të izoluar brenda banesës dhe brenda shtëpisë së tij. Të falenderoj, Erdit. Do shkojmë tani tek Eksiola, e cila ndodhet përpara kryeministrisë. Eksiola, mirëdita. Në fakt, çështja për të cilën do të flasim me Eksiolën mund të ketë një lidhje të drejtë për drejtë me SPAK-un. Ajo do të na jap më tepër detaje sa i takon një iniciative të majorancës për të krijuar një grup të ri pune në kuvend për të kontroluar punën që kryejnë institucionet e pavarura. Dhe një institucion i pavarur në vendin ton konsiderohet SPAK-u. A është kjo një iniciativë e qeverisë për të kontroluar SPAK-un, cilët do ta drejtojnë, kush janë pjesëtar të këtij grupi pune e të tjerë detaje do t'na jap Eksiola. Po Eksiola, më thuaj. Mirëdita Sidorela, në fakt gjatë ditëve të fundit në media, opinionin publik, por edhe në politikë ka qarkulluar një lajm për një iniciativë apo grup pune nga ana e majorancës socialiste, siç e the edhe ti, për të kontrolluar drejt për drejt punën e SPAK. Kjo në fakt është hedhur në opinionin publik dhe është deklaruar edhe nga opozita, e saktësisht nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka folur rreth një plani të Partisë Socialiste për të ngritur një komision për të kontrolluar punën e strukturave të pavarura të drejtësisë e në këtë rast të SPAK. Gjatë ditës së sotme kam patur komunikim me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi, i cili ka hedhur poshtë ngritjen e një komisioni. Zoti Çuçi në përgjigjen që më ka kthyer ka bërë me dije se nuk ka dhe nuk do të ketë ndonjëherë ndonjë komision ngritur nga majoranca sa i takon kontrollit të punës së SPAK. Në fakt zoti Çuçi nuk është i vetmi i cili e mohon këtë deklaratë e cila ka dalë së fundmi në media, por edhe në politikë dhe siç përmenda rastin e zotit Basha, por pak ditë më parë ka patur menjëherë pas deklaratës së zotit Basha edhe një deklaratë në rrjetin social apo një postim në rrjetin social Facebook nga Ministria e Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Elisa Spiropali, e cila e konsideron këtë lajm apo këtë ngritje të komisionit të supozuar si një lajm të pavërtet dhe deklaron sa i takon çështjes së SPAK se reforma në drejtësi është flamuri të gjitha reformave tona, i cili nuk preket, por jo vetëm që nuk preket, por vetëm lartësohet me mbështetjen tonë të palëkundur dhe në bashkëpunim me aleatët tan strategjik. Në fakt, nga informacionet që un kam në grupin parlamentar të Partisë Socialiste apo tek majoranca socialiste ka diskutime të cilat nuk janë konkretizuar ende pasi janë thjesht në kuadrin e ideve për të fuqizuar punën e administratës së kuvendit në raport me procesin e integrimit në kushtet kur Shqipëria tashmë është duke vijuar rrugën e saj deri në antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Pra majoranca kërkon që të ketë një rol më aktiv kuvendi në raport me procesin e integrimit, por mohojnë në mënyrë kategorike ngritjen e një komisioni apo grupe pune për të kontrolluar punën e SPAK. Do doja të kthehesha pak pas në kohë, Sidorela, për të sjellë në vëmendje një deklaratë të kryeministrit Rama. Në dhjetor të 2023-shit, Partia Socialiste dhe saktësisht në 8 dhjetor ditën e rinisë zhvilloi kongresin e kësaj force politike. Gjatë fjalës së gjatë që kryeministri mbajti përpara delegatëve në kongres, foli për punën e SPAK dhe saktësisht rezultatet e saj, por dha edhe një mesazh të fshehur në rrjeshta dhe do doja ta citoja, duke thënë se në atë kohë kryeministri pra në 8 dhjetor deklaronte se kjo është koha që mos të flem bidafina me rezultatet e pamohueshme të punës së strukturës së re speciale të drejtësisë, por as mos e lëm progresin e drejtësisë jashtë vëmendjes dhe kujdesit të parlamentit, i cili duhet të përfshihet shumë më tepër. Ka qenë kjo deklarata dhe ndoshta ka iniciuar edhe më pas daljen e këtij lajmi. Por deri më tani mund të themi se nga majoranca nëse zoti Çuçi thotë që ky komision nga majoranca nuk është ngritur për të kontrolluar SPAK-un, cilin institucion të pavarur
do të kontrolloj majoranca me këtë grup të ri pune në kuvend nëse po e kryin punën si duhet apo jo në standardet europiane. Sepse zoti Çuçi kam përshtypjen, më fal se të ndryva, zoti Çuçi kam përshtypjen, nuk mohon totalisht krimin e këti grupe pune. E di pse e them këtë, sepse ka një konfirmim nga ana e zotit Eduard Çalci në intervista të dhëna, i cili thot se do të ketë një të tillë. Pra ka një lloj kakofonie mes të gjithë palëve, kam përshtypjen atje nëse do të ketë apo jo një grup të ri pune. Në fakt, si Dorela, unë kam tentuar të komunikoj me zotin Çalci, nuk kam marrë një përgjigje dhe do tjetë zotin Çalci, cili ndoshta do duhet ta pohoj, ta mohoj, ta përgjënjështroj, nuk di çfarë emri ti vendos deklaratës e ti dhe në fakt pa ditë më parti këtë drejt në këtë fakt, por si që përmënda, unë kam tentuar të komunikoj me zotin Çalci, a i nuk më ka dhe një përgjigje sa i takon asaj çfarë ka deklaruar dhe nëse ka një grup pune, por në komunikimin që përmënda më lartë që kam patur me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi, i cili duhet thënë do duhet të orientoj punën pasi është edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe majorancës socialiste, më ka komunikuar se nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë komision për të ngritur për të kontrolluar punën e institucioneve të pavarura dhe në këtë rast të SPAK-u, duke qenë se kjo ditë të fundit ka marrë dhe vëmendjen më të shtuar dhe më të lartë për shkak edhe më pas deklaratës së opozitës dhe zotit Basha për planin e Partisë Socialiste. Pra aktualisht nga majoranca mohojnë ngritjen e një grupi pune apo akoma më tej për të vijuar me ngritjen e një komisioni për të kontrolluar strukturat e drejtësisë. Ka vetëm diskutime dhe ide për sa i takon fuqizimit të rolit të kuvendit dhe administratës publike apo burimeve njerëzore të kuvendit në raport me procesin e integrimit të vendit. Por ende nuk ka asnjë tentativ për komision apo grup pune sa i takon institucioneve të pavarura. Të paktën nga kontaktet që un kam patur, kjo ka qenë përgjigja një zëri që më kanë dhënë sa i takon edhe gjithë situatës së krijuar. Falenderoj Eksiola për gjithë detajet. Dhe në fakt është interesant, po themi koincidenca, që në momentin kur diskutohet, flitet dhe përhapen fjalë se mund të ketë apo ka aktualisht një hetim për çështjen me Gonigël, ku përfshihet dhe përmendet emri i kryeministrit, dolën komente dhe deklarata dhe ide gjithashtu se do të ngrihej një grup i ri pune në kuvend si iniciative majorancës për të kontrolluar nëse është apo jo brenda standardeve të Bashkimit Evropian puna institucioneve të pavarura në Shqipëri. Në fakt një prej institucioneve të pavarura në Shqipëri është padyshim SPAK-u, për cilin kumbohet aq shumë, dhe apo kërkohet një kontroll nga ana e majorancës ndaj SPAK-ut në momentin që mund të ketë një çështje me Gonigël. Kjo ishte pyetja e cila është drejtuar nga shumë gazetar në fakt drejt eksponentëve të Partisë Socialiste, ku zoti Çalci në një intervist dhën e ka pohuar diçka të tillë. E fill pas ti, zonja Spiropali dhe sot zoti Bledar Çuçi e mohojnë. Pra ka një paqartësi në radhët e socialistëve nëse do të ketë apo jo një grup të ri pune në kuvend për të kontrolluar punën e SPAK-ut në këtë rast. Për këtë çështje, për çështjen me Gonigël, por edhe për gjithçka tha Berisha sot, pas pak do të jem në një bisedë me zotin Basir Çollaku.